Nga prekozi, a një pjesë e familjes së Rikët të Tajrmehës? Bëhet fjallë për njëtë familje, ju një njëtë familje. Zakonisht nuk dëshiroj të flasë shumë për familjen, po do t'jem ndoshta pasi që se kam pritë këtë pytje. Është një interes të njërës me ditë edhe këtë fakt. Do t'jem jo modest, por do t'i them gjërat më konkrete, sepse pikrisht etika ime profesionale, etika ime morale dhe familjare nuk më lejon që të shprehem në atë nivel me kunder përfaqësues të cilët dëshirojnë që çdo gjë ta bëjnë me dhunë, ose që kanë tentuar të bëjnë me dhunë, por familja ime ka bërë një luftë 100 vjeçare kundër Serbisë. Dhe pra, nuk keni shit Trojën të kaluar. Jo që s'kemi shit, pas nuk do të shesim kur, por do të insistojmë që të rrisim ato dhe të bëjmë bashkimet të cilat janë shumë të rëndësishme edhe për çështjen shqiptare. Dhe kur e them 100 vjeçare, duhet të argumentoj në pika të shkurtra sepse gjyshi im Emin Lati ka qenë bashkëluftari i parë i Azem Galicës. Dhe zakonisht kur kanë shku në Shqipëri që nga vitin 1918 deri në vitin 1924 për t'i kaluar dimrat, atje një konak e kanë bërë në Junik dhe konakun tjetër në pjesën e Shqipërisë për t'arritur në Shkodër. Dhe gjithë një e kam kënaqësinë kur shkoj në Shkodër që ta vizitoj kafën e madhe, sepse aty kanë qenë takimet e tyre të veçanta të Azem Galicës me shokët e tij, me Hasan Prishtinën, me Bajram Curin e të tjerët.